Profesori në Universitetin Amerikan John Hopkins dhe njohësi i zhvillimeve në Ballkanin Perëndimor Daniel Serwer, duke kritikuar atë që e sheh si diplomaci të keqe nga SBA dhe BE, ai mbështet qëndrimin e kryeministrit Albin Kurti dhe thot se asociacioni duhet krijohet vetëm pasi Serbia të njohë pavarësinë e Kosovës. Serve u shpreh gjithashtu se Kosova duhet jetë gati për një përshkallëzim të ri të situatës me Serbinë dhe i bëri thirrje Shteteve të Bashkuara që përveç raketave të dërgojë në veri edhe dron. Duke folur për çështjen e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, Daniel Serwer ka përmendur dhe asociacionin si kusht që i është vënë Kosovës nga Franca dhe Gjermania për futje në agjendën e Këshillit të Ministrave, duke thënë se kjo është e padrejtë. Nuk është e drejtë. Mendoj se asociacioni komunave me shumicë serbe është diçka për të cilën është rënë dakord në vitin 2013, në këmbim të gjërave që Serbia duhet të bënte, duke përfshirë pjesëmarrjen e plotë të serbëve në institucionet qeverise, shtrirjen e autoritetit ligjor kushtetues të Prishtinës në veri të vendit dhe një sër gjërash që Serbia nuk i ka bërë. Pra të kërkohet që nga Kosova të përmbush detyrimet e marrëveshjes së vitit 2013, pa marrë asgjë në këmbim, është një gabim i rëndë dhe diplomaci e keqe, ka thënë analisti amerikan, duke potencuar gjithashtu se pominohet definitivisht edhe besueshmëria e bashkësia ndërkombëtare. Njerëzit në Kosovë dhe në vendet të tjera po kuptojnë se bashkësia ndërkombëtare nuk i përmbush angazhimet e veta, diçka që kufizon levën e saj të ndikimit. Mendoj se është koha të kuptohet se Këshilli i Evropës është një hap i nevojshëm për Kosovën, që do të përmirësonte kushtet për serbët në veri të vendit. Prishtina ka bërë gjithçka që i është kërkuar, përfshir zbatimin e marrëveshjes për pronën e manastirit Deçanit, theksoi Serwer, duke shtuar se i jep të drejtë kryeministrit Albin Kurti që nuk e pranon krijimin e asociacionit si kusht për antarësim në Këshillin e Evropës, me argumentin se nuk ka asnjë lidhje mes dy gjërave. Kurti ka absolutisht të drejtë se ky nuk është një kusht i dur për antarësimin në Këshillin e Evropës, por unë do të shtoja edhe më tej. Unë do thosha se asociacioni është diçka që duhet të arrihet vetëm kur Serbia të jetë e përgatitur që njohë plotësisht sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës. Edini, europianët tregojnë për shoqatat e shumta që tashmë ekzistojnë brenda Bashkimit Evropian, të cilat janë të krahasueshme me asociacionin e komunave me shumicë serbe, por të gjitha ato shoqata ekzistojnë në vendet që e njohin njëri tjetrin. Është shumë e qartë se çfarë po përpiqet të arrijë Beogradi me asociacionin. Ata e thanë qartë, publikisht, se po përpiqen të mundësojnë një qeverisje të veçantë të popullatës serbe, të paktën veri. Dhe ky është një objektiv që duhet të refuzohet nga komuniteti ndërkombëtar, theksoi Serwer, dhe sipas tij, Perëndimi po përpiqet ta zbusë Serbinë dhe të vendosë kushte strikte ndaj Kosovës. Ai ka folur dhe lidhur me armatimin e Serbisë dhe rrezikun e përshkallëzimit të situatës në Kosovë, duke thënë se ekziston rreziku i përshkallëzimit dhe mendoi se është e rëndësishme që Kosova të përgatitet për këtë. Një nga gjërat e mira që kanë bërë amerikanët është autorizimi i shitjes së raketave antitank Javelin në Kosovë. Do të doja të shija që edhe disa dronë të shkojnë atje. Unë mendoj se forcat e sigurisë Kosovës ka nevojë për pajisjet, trajnimin, organizimin e nevojshëm për të penguar çdo përpjekje të Serbisë për të pushtuar territorin, veçanërisht në veri, tha analisti amerikan Daniel Serwer.